lumtura në bot, e ka marrë rrugën me kënaqësi për hir të Zotit. Zoti e bekatoft Shqipërinë në besimin dhe vijën e sjelljes islame. Dhe më duk sikur me qanë në shabë. Më ka qenë shumë e nevojshme, të pak të në flasë për Tiranën. Nërsi e motë për këtë gjami. Shënjestër.net Kemi kënaqësit madhe që arritëm këtë ditë për të arritë mi hivut mrena këtu. Edhe inshallah na jep Zoti jetë e emër që të vinë falë në gjumon, vinë falë në namaz dite, namaz i qëndije, namazet gjithë fanë namazet që i përdojnë në fesë qamë. Si po duke gjami andërë? Në shqie madhe. Allah ishë përbleft ato që kanë bakë këtë punim i këtë punim. Allah ishë përbleft. Çfarë ndjesi është kur hedh për hedh parë në këtë xhami? Çfarë ndjesi e bën? Ndjesia në këtë xhami është sepse kjo xhami është xhamia më e madhe në Shqipëri dhe për te Shqipërisë, për të cilën ka pasur angazhime dhe interesime që para 100 vitesh dhe ras pas rasi derisa u bë mundur tashmë të kemi xhamin më të madhe, më të bukur. Zoti e bekatoft Shqipërinë në besimin dhe vijën e sjelljes islame. Sinqerisht të ndjeva një kënaqësi të madhe dhe më dukë sikur me qanë në shabë. Me lumtura në botë, e ka marrë rrugën me kënaqësi për hir të Zotit. Për nga keni ardhur këtu? Tirana jam, pa, Tirana, dhe jam shumë e lumtur mbas kaq kohe, na u dha mundësia që Allah më të vendosi të hapi këtë xhami. Sa ka qenë e nevojshme për komunitetin musliman me pas një xhami të tillë? Shumë. Vite që falemi rrugë, vite që falemi, falenderojmë Zotin, edhe që ofte mbarë, inshallah, sa më shumë musliman shtohen, edhe sa më shumë paqe në botë këtë. Shumë mirë, ne si besimtar, do me thonë ka qenë shumë e nevojshme, të pak të në flasë për Tiranën, duke qenë se është qytet që ka popullësit madhe, a që më tepër që shumica e kësaj popullësia është muslimane, do i shërbej shumë besimtarve musliman, Tiranë, po besoj edhe ata që vinë e vizitojnë Tiranën, besoj të shërbej më shumë për faljet e bajramit, gjithashtu për Xhuman, edhe lokacioni i xhamisë është një event favorshëm, është në një pikë domethënë kryesore. Si po ndiheni tash xhamin e re këtu namazos? Kënaqësi e madhe për këtë xhami. Falenderojmë. Gjithë muslimanët Erdoganin rrethpar që e ka bënë këtë xhami këtu. E i falenderoj. Shënjestër.net